Sot kaluam në qeveri vendimin për krijimin, organizimin dhe funksionimin e rrjetit të kordinatorëve antikorrupsion në Republikën e Shqipërisë. Vendimi I sotëm është ndoshta një nga hapat më të rëndësishme regulatore dhe institucionale që ka ndërmarrë qeveria deri më sot në luftën kundër korrupsionit të pa kompromis në administratën publike. Si koordinator kombëtar kundër korrupsionit, vendimin e sotëm e konsideroj një mbështetje të fortë qeverisë dhe një shprehje e vullnetit politik kësaj qeverie për të luftuar korrupsionin në administratën publike, për të patur një administratë publike eficiente me integritet lartë në shërbim të qytetarëve. Kjo edhe si shprehje e vullnetit qeverisë e këtij programi qeverisës në këto 4 vite që vijnë për të patur një Shqipëri të së drejtës dhe një Shqipëri të fortë. Me pak fjalë, me vendimin e sotëm ridimensionohet një funksion I ri në Ministrinë e Drejtësisë që do të jetë krijimi I një drejtorie të përgjithshme antikorrupsion. Të gjitha agjencitë antikorrupsion që kanë funksionuar deri më sot pranë zyrës së kryeministrit do të përqendrohen në drejtorinë e përgjithshme antikorrupsion në Ministrinë e Drejtësisë. Ka qenë një rjet koordinatorësh kundër korrupsionit në Ministrinë e Drejtësisë që shtrihej në 17 institucione shtetërore, por me implementimin e këtij vendimi, ky rjet koordinatorësh kundër korrupsionit do të shtrihet në 47 institucione shtetërore ku ofrohen shërbime publike për qytetarët. Në këto 47 institucione shtetërore do të kemi një rjet për mbi 70 profesionistë fushës që do të merren me trajtimin e të gjitha rasteve korruptive në administratën publike dhe që do të bashkëpunojnë dhe bashkërendojnë punën edhe me agjensitë e tjera ligjzbatuese dhe këtu kam në konsiderat prokurorinë, por edhe SPAK-un. Kjo agjensi kundër korrupsionit që do të ngrihet pas këtij vendimi do të ushtrojë veprimtarinë e vet në 3 drejtime kryesore. Do të ushtrojë veprimtari parandaluese, le të themi do të rishikojmë të gjithë kuadrin rregullator dhe praktikat korruptive në institucionet me shkallë të lartë korrupsioni dhe do të hartojmë një strategji të qartë të luftës kundër korrupsionit. Do të ushtrojë veprimtari ndëshkuese, le të themi do të trajtojë të gjitha rastet dhe praktikat korruptive që do të vinë pranë këtij rrjeti, qoftë nga qytetarët, qoftë nga shoqëria civile, nga shoqatat e biznesit, por dhe nga analizat tona të riskut që do të bëjmë si drejtori e përgjithshme antikorrupsion për secilën nga këto agjenci ku do shtrihet rrjeti. Po ashtu veprimtaria e tretë e kësaj drejtorie antikorrupsion do të jetë veprimtaria ndërgjegjësuese nëpërmjet pasurimit të kurrikulave mësimore, nëpërmjet trajtimeve të specializuara, qoftë punojësve të administratës publike apo edhe qytetarëve, ne do të sensibilizojmë qytetarët për pasojat e korrupsionit në Shqipëri dhe për efektet e tjera negative që ka korrupsioni në administratën publike në mbarvajtjen e ekonomisë shqiptare. Sigurisht që kjo drejtori antikorrupsioni do të ketë një bashkëpunim të ngushtë me të gjitha ministrit e tjera të linjës, po ashtu edhe me të gjitha agjensit ku do të shtrihet rrjeti antikorrupsion. Sigurisht ka suportin edhe të partnerve tanë me të cilët kemi programe si qeveri në luftën kundër korrupsionit, por pa diskutim bashkëpunimi kapilar dhe thelpsor I kësaj drejtori antikorrupsion që do të ngrihet Ministrinë e Drejtësisë, do të jetë me agjensit ligjzbatuese në vend, me prokurorinë e përgjithshme, me SPAK-un, me drejtorinë e parandalimit pastrimit parave, me kontrollin e lartë shtetit, sepse fenomeni I korrupsionit është një fenomen që në radhë par frenon zhvillimin e ekonomisë shqiptare, por edhe si një nevojë për t'u përgjigjur të gjitha halleve dhe problematikave që qytetarët tanë kanë me administratën publike. Thelbi kësaj drejtorie do të jetë luftë kundër korrupsionit në administratën publike, një administratë pastër publike, eficiente, me integritet lartë në shërbim qytetarëve. Ky është dhe vizioni I qeverisë Rama 3 për këto 4 vite qeverisje. Faleminderit.